Okej. Mirëdita të gjithëve, ju që po na ndiqni nga kanali i Federatës Shqiptare të Futbollit në YouTube apo edhe nga ekranet televizive. Jemi si çdo ditë në të komunikim me mediat nga Kaiserau, kampi bazi i kombëtarëve shqiptare këtu në Gjermani. Sot kemi të ftuar mbrojtësin Arlind Ajeti, i cili do të jetë në këtë bashkëbisedim me gazetarët. Do të nisim me një herë me pyetjet. Pyetja e parë, Jurgen Zela, Supersport. Jurgen, më dëgjon? Ta nisi dikush tjetër se mos ka ndonjë problem. Po. Nise, Vjociana Nozllaku, Ora News, okej, fillojmë. Përshëndetje Fation, përshëndetje Arlind, si ndihesh në radhë të parë që je grumbulluar për të dyshën herë në Europian tashmë, në 2016 dhe në 2024? Shumë mirë, unë besoj që çdo lojtar këtu që është i grumbulluar ndjehet mirë, ajo është diçka speciale, sidomos kur është për kampionat evropian. Po. Vjociana, ke pyetje tjetër? Po, edhe një. Çfarë mendon se do të bëjë Ajeti ndryshe në këtë Europian, dhe a mendon se do të marrë më shumë minuta se Europiani i kaluar? Çfarë do të bëjë ndryshe? Atë nuk e di, unë mundona gjithmonë me qenë pranë ekipit. A do luaj ajo, atë vendos trajneri. Unë mundom të mbështes kombëtarën dhe nga jashtë fusha dhe nga fusha nëse luaj. Okej, Kristi Sejatlari, Panorama Sport. Po, përshëndetje Ajeti. Përshëndetje. Në këtë sezon jeni penalizuar disi nga dëmtime, le të themi. Duke parë veten në ndeshje miqësore që luajtët, a jeni 100% gati? Po, këto dëmtime që ka ndodhur, këto janë pjesë e jetës, pjesë e futbollit. Unë besoj që jam përgatitur mirë. Këto dy ndeshjet miqësore kanë qenë të rëndësishme për mua. Besoj që jam 100% gati tani. Po, pyetje tjetër, Krist? Okej, kalojmë me pyetje për Erion Todhe të Vërklan. Erion? Kisha edhe një në faktacion. Okej, po, jep edhe një. A është ndeshja e parë me Italinë kyçe për fatin e Shqipërisë në grup, apo mund të shpresojmë edhe më tej? Dhe çfarë ju shqetëson nga kombëtarja italiane? Shpresat janë si me ndeshjen me Italinë, si ndeshje tjera. Unë besoj që në futboll mund ndodhë gjithçka. Ne do japim maksimumin, fund ta shohim ç'a del, po si lojën e parë, si lojën e fundit mundohem me arrit rezultat pozitiv. Okej, Erion Todhe. Hape mikrofonin, Erion. Përshëndetje Arlind. Përshëndetje. Po në di që juve bëni gjithmonë video analiza me trajnerin, analizoni jo vetëm lojën e skuadrës, por edhe lojtarët tek për tek që do të keni përballë. Tani, si kanë rezultuar këto analiza, cilët janë lojtarët që kanë ato specifikat më të veçanta, që duhet kushtuar më shumë vëmendje, të paktën për nga sulmuesit e Italisë? Po, për momentin deri tani kemi analizuar gjithë ekipin italianëve. Besoj që në këto ditë të ardhshme, nesër apo edhe sot, do specifikojmë dhe sulmuesët dhe lojtarët individual. Për momentin akoma se kemi parë. Po ti vret si pjesë kush janë më të ashprit, si me thënë, më të rrezikshmit nga sulmuesit? Po, ne duhet përgatitemi për çdo sulmues, sepse gjithë lojtarët aty janë me cilësi të lartë. Unë besoj edhe Skamaka për momentin e kemi pa edhe në Europa League. Besoj që është
është shumë i rrezikshëm dhe duhet të shohim edhe të tjerë sepse nuk luan vetëm një lojtar. Okej. Ndeshja me Italinë, a mund edhe i tjetër? Po. Ndeshja me Italinë do të jetë një vitrinë shumë e mirë për ju gjithë futbollistët e kombëtarëve shqiptarë, sepse gjithë shtëpitë e Evropës do jenë në këtë ndeshje për të parë se si do të shkojë kampionja në fuqi e Europës. Ju si e përjetoni vetë? Po, kampionati evropian është gjithmonë diçka shumë e veçantë. Unë besoj që çdo lojtar ka ëndër të është pjesë një herë në një kampionat si evropiani. Ne gjithë kemi fatin të jemi këtu. Ço të them, është diçka shumë e veçantë, të shohin të nxjerrë maksimumin. Atëherë pyetje për Ernest Koçin. Arlin, përshëndetje. Në 2016 me 2 shkëmbëtarja të SBC në Pula dhe morri 3 pikë. A beson se mund të sjellësh jo vetëm fatin, por edhe kualitetin në këtë radhë do të jetë prapë po ai Arlin mendon i beson këto besytni? Po, ne gjithmonë i besojmë vetës, i besojmë ekipit, i besojmë çdo lojtar që është i grumbulluar këto. Si thash, do e dhënë maksimumin, sa të ndodh do shohim pastaj. Jemi në një grup të konsideruar grup ferri me Italinë, Spanjën dhe Kroacinë. A mund të mjaftohet kombëtarja vetëm me prezencën apo do ta pretendojmë edhe kualifikimin? Po tash kemi tre finale, mund të themi se çdo ndeshje është diçka speciale për ne. Do jetë vështirë, normal, po shpresat gjithmonë shpresojmë të bëjmë diçka speciale, po ta shohim se si del. Nëse mund të na bësh një krahasim me 2016 çfarë ndryshon nga ajo kombëtare te kjo sot, është më e fortë? Ma e fort nuk di jam më të thëmë, po kemi cilësi shumë të lartë, shumë lojtarë luajnë për ekipet mëdha, kualiteti besoj që është dhe dukshëm në kualifikimet, ka qenë shumë i dukshëm që lojtarë shumë cilësor në këtë ekip. Okej, pyetje nga Jurgen Zela, Supersport. Përshëndetje Ajeti. Duke qenë se ju së bashku me 4 futbollistë të tjerë jeni për herë të dytë në kampionatin evropian, çfarë këshilla do t'ju jepni të lojtarëve të cilët e kanë për herë të parë pjesëmarrjen, por janë dhe më të rinj mosh për të menaxhuar më së miri këtë aventurë shumë të veçantë dhe të rëndësishme? Është e veçantë edhe për ne, edhe pse është hera e dytë, do jetë diçka prapë e veçantë, sepse si më të thëmë, nuk po shruat në fjalë, edhe emocionit janë gjithmonë ndryshme, edhe pse janë, është e dytë herë, po është gjithmonë e ndryshme, dhe na mundohem të mbështesim çdo lojtar që ndoshta me moshë është pak më e ri, po ne mundohem, si thash, edhe jashtë fushë, ose në fushë, ose si ka nevojë ekipe, më mbështet, na mundohem më mbështet çdo mënyrë. Në 2016 me 3 pikë u eliminuam, ndërkohë që Portugalia në krahun tjetër u kualifikua me të njëjtën kuotë dhe në fund u shpall kampione e Europës. Si janë llogarit këtë edicion të paktën me njëri tjetrin, si mendoni këto ndeshje duke qenë se janë dhe kundërshtar tepër të fortë? Llogarit nuk i kemi bërë, na të shohim ndeshje pas ndeshje. Në ndeshjen e parë me Italinë do shohim me nxjerr një rezultat pozitiv. Dhe pastaj do shohim atutje. Po, atëherë pyetje nga Jurgen që ishte e fundit. Okej, pyetje nga Burhan Beluli, TV Spektri. Po, përshëndetje Arlin. Përshëndetje. Keni pasur një pritje nga shqiptarët që jetojnë në Gjermani me arritjen e juaj atje. Gjithashtu keni pasur edhe një stërvitje të hapur me tifozët ku ju kanë ndjekur një numër i madh i tifozëve. E ndjeni presionin më tepër pas gjithë kësaj përkraje në Gjermani
edhe pse në ndeshjet që do të luhen nuk llogaritemi si favorit? Presioni normalisht që është një gjë normale në futboll, si në për ekipe, si në kombëtare, po unë besoj që në kombëtare ndihesh ma krenar dhe kur t'i sheh tifozët ndeshje apo edhe në stërvitje, si na pritën, unë besoj që kjo t'jep një motivim ekstra, një motivim të madh. Dhe shpresoj dhe e di jam i sigurt që do na mbështesin edhe në këto ndeshje në Europian. Buran, ke pyetje tjetër? Jo. Okej, atëherë fjala për Drilon Xhabullari, Ora News. Arlin, përshëndetje. Përshëndetje. Station. Në Euro 2014 reparti defensiv, kapiteni Canaj, Mavraj, por gjithashtu Agolli ishin perëndim karrierës. Tani kemi Gjimshitin kampion e Europës në kulmin e tij sportiv, por gjithashtu në krahun e majt një emër risi që ka bërë mirë si Mitaj, Ismaili, ju me shumë eksperiencë dhe Hyse në krahun e tij. Cili do të ishte përkufizimi juaj për mbrojtjen që ju jep më shumë siguri, mbrojtje më fort, me kë komunikoni më mirë në repart? Pyetja e parë. Ne gjithë kemi një raport shumë të mirë. Unë besoj që ajo na ka ndihmuar dhe në kualifikuesit e Europianit. Çdo njëri mundohet me luftu për njëri tjetrin. Domethënë ajo është që na mundsoi me arrit deri këto. Unë nuk muj e ceki një, edhe pse me Beratin kam kohë gjatë që luj me të dhe njoh moti. Po edhe të gjithë tjerët kemi shumë raport mirë dhe besoj ajo është një gjë që na duhet edhe në këto tre ndeshjet e në Europian. Megjithatë, nëse do të zgjidhje ndërmjet asaj që zhvilluan 2016 dhe aktuales, kush jep më shumë siguri? Personalisht nuk di çfarë të them, po 2016 isha unë më i riu dhe e kisha Canën dhe Mavraj pranë, afër, dhe ajo është normalisht një siguri e madhe për një qendërmbrojtës të ri. Tani është pak më ndryshe, jam unë nga ata më të vjetër, them, po me zgjedh një nuk kisha mujt. Okej, një pyetje nga Mantho Prokopi, Syri TV. Patjon, edhe një mundet? Okej, jepi edhe një të fundit. Në Euro 2016 patë performancë të jashtëzakonshme, karriera jote mori një rritje shumë të madhe, shkove dhe tek Torino, më pas erdhi ajo rënja. Periudhë vështirë, largohesh nga kombëtarja, vjen sërish dhe vjen me formë të mirë. Çfarë ka ndodhur gjatë gjithë kësaj periudhe dhe si e sheh gjithë të peripeci që ke kaluar? Po, siç e thash edhe më herët, këto gjëra ndodhin në futboll, në fakt edhe në jetë. Ndonjëherë ke momente të mira, ndonjëherë të vështira, po sipas mendimit tim është të rëndësishëm të mos humbësh shpresën. Edhe në fakt ajo është që e kam bërë unë, s'kam humbë shpresën, jam mundu gjithë kohës me ngrit prap dhe tani mendoj që është momenti këtu për me bani prap një hap të madh. Okej, atëherë një pyetje nga gazetari Sky Italia të Riccardo Re. Riccardo, la parola a te. Eccomi, intanto molte grazie e abbiamo seguito tutto l'entusiasmo che c'è intorno alla nazionale albanese, una partita attesissima anche in Italia. Puoi provare a spiegare in Italia perché è così importante per tutti gli albanesi già la prima partita di questo europeo? Non ti so dire, questo secondo me è la nostra, come si dice, natura. Sì, il nostro carattere. Il nostro carattere che abbiamo sempre avuto i tifosi vicino a noi e questo ci ha dato tanta forza anche in campo. Secondo me questo è anche un gran motivo perché siamo arrivati fino a qua.
Hai giocato da titolare entrambe le amichevoli in questo pre-europeo. Contro l'Italia il livello forse degli attaccanti si alzerà un po' rispetto alle avversarie. Quali sono gli attaccanti o i giocatori che sono più temibili dal vostro punto di vista della nazionale italiana? Non ti posso dire uno perché sono davanti come dietro, sono tutti forti in Italia, quindi è difficile da dire, però sicuramente Scamacca è uno che ha fatto un buon campionato e anche Europa League ha fatto benissimo, quindi dobbiamo stare attenti, ma secondo me non dobbiamo guardare solo un giocatore perché sono tutti forti davanti. Hai giocato tanti anni in Italia, in Serie A col Frosinone, il Torino, il Crotone, poi anche delle altre esperienze. Cosa ha dato l'Italia a te? Cosa hai imparato tu giocando in Italia che ti può servire anche in questo europeo? Secondo me tantissimo, sono cresciuto tanto come giocatore e anche come persona perché era la prima volta fuori a casa mia, quindi mi ha aiutato tanto e secondo me anche una esperienza importante, quindi sono contento di aver fatto un paio di anni anche in Italia. A Padova hai giocato anche con il fratello del portiere titolare della nazionale. Ti ha dato qualche consiglio? Sto parlando di Donnarumma. Li hai sentito, lo conoscevi già? O ti ha detto qualcosa? Non fare scherzi a mio fratello? No, non abbiamo parlato prima della partita, però vediamo, magari lo chiamo dopo e poi lo sento. Okej. Grazie, ciao. Prego, Bel prego. lupo. Mirë, atëherë kjo ishte, besoj s'ka pyetje tjera apo jo. Kjo ishte dhe pyetja e fundit. Unë ju falenderoj shumë për prezencën. Ndërkohë sot skuadra do të ketë një seancë servitore në ora 17 tonë Kajzarau, ndërkohë që në pasdite ne do të njohim dhe me programin e ditës së nesërme më saktë mediatik dhe servitor si zakonisht.